So, on the other hand, it didn't do that with Mr. Karadzic, who... Por shembull, nuk e pati këtë efekt me zotin Karadzic, I cili gjithashtu nuk fliste anglisht, edhe ndoshta ishte e paefektshme, sepse ajo çfarë po ndodhte aty ishte kaq e dukshme, edhe ne mund ta shihnim me sytë tanë këtë gjë. Ndërsa ajo që po ndodhte në Khartoum ishte larg në Darfur. Por ka shpresë për Sudanin tani më. Ekzistojnë 2 shtete sudaneze dhe mendoj se Omar al-Bashir, pavarësisht akuzave për aktivitetin e tij në Darfur, ka ndikuar. Ka qenë më bashkëpunues edhe pse jam I sigurt që nuk është hedhur përpjet nga gëzimi. Dhe as mendoj që ai e bën këtë shpesh. Dhe ndoshta vendi më I madh në Afrikë, ndoshta është tashmë në rrugën e shpresës për një të ardhme. So there is hope. He has been more understanding a bit, anyway, of South Sudan, and so maybe the biggest country in Africa may be on the road to a better future. Si keni reaguar kur e dini që të intervistuarit tuaj po gënjenin? Kur ju kishit fakte se ata po gënjenin? When I knew... When you knew they were lying, they weren't telling the truth. Well, you've got to... Duhet thjesht ta provosh dhe ndonjëherë e bën në mënyrë agresive. E në ndonjë rast tjetër e bën pyetjen në mënyrë më të butë, në mënyrë që I intervistuari të ndjehet I relaksuar edhe pastaj ta pyesësh. Ndonjëherë përsërit pyetjen shpesh. Më kujtohet një rast. Nuk po debatonim ndonjë krim serioz. Por Ted Heath, që ishte në atë kohë udhëheqësi I Partisë Konservatore në Britaninë e Madhe, edhe ndjej publikisht që ai vërtet e urrente, e përçmonte kryeministrin laborist asaj kohe, Harold Wilson. Ishte një gjë e pazakontë, pasi ndihej që në atë kohë politikanët dilnin bashkë për një gotë, sidomos pas debateve, kryeministri dhe lideri I opozitës ishin pjesë e traditës. And that was very unusual because they were supposed to have a drink together, prime minister and opposition, after the debates are over and so on. That was the tradition, and it was very unusual. And so I just thought I'll just ask a very simple question. And so because that will perhaps disarm him slightly. And so I said, when we got to this area, I said, do you like Harold Wilson? Really? Kështu që unë e nisa me një pyetje të thjeshtë. But basically for his beliefs. A të pëlqen Harold Wilson? Me një ton të shtruar prej bisede normale. Edhe ju përgjigj. Nuk besoj se ka lidhje nëse e pëlqen apo jo. Unë mendoj se çështja është që qeveria duhet të punojë mirë. Edhe unë I thash, po atë pëlqen. Ai tha, e kemi pasur disa mosmarrveshje, por ne shkojmë bashkë në disa ngjarje të rëndësishme. Unë dhe vendit ecim përpara. Edhe unë vazhdova. But you like him. And he said, well, po atë pëlqen ai? Edhe ai tha, po duhet ta shohim këtë punë një herë me shpatullat që I tundeshin. Në atë moment kur ai u shpreh kështu, të gjithë e kuptuan 100% se çfarë mendonte Heath për kryeministrin Wilson. Dhe kur po I intervistonin për një dokumentar për mua, disa ditë më vonë, I shfaqen këtë intervistë, këtë pjesë e intervistës që I kisha marrë, dhe në fund të klipit ai tha, po nuk nxori shumë nga unë për atë punë, ha? It was revealed this week that under Labour the number of houses built has fallen, and the number of houses built that have fallen has risen. The Americans pushed out the red carpet for Harold Wilson, unfortunately while he was still on it. And the Conservative Party's sessions at Selsdon Park raised once again the great question, will 1970 see Edward Heath at last leading the Conservative Party to a well-earned victory in the Cowes Regatta?
Le të flasim pak për lëvizjen tuaj nga legjendaria BBC tek Al Jazeera, që krijoi mjaft debat dhe kuriozitet. Çfarë ju nxiti ta merrni atë vendim? When the challenge came along, po, kur mu paraqit propozimi, vërtet më intrigoi shumë. E kam thënë gjithmonë se nuk duhet të rezistosh sfidave, dhe e mendoj vërtet këtë gjë. Njerëzit që u bëjnë rezistent sfidave ngurtësohen disi për shkak se nuk kanë planuar një mundësi që ju është afruar. Prandaj në situata të tilla përpiqem gjithmonë që të përgjigjem thjesht pozitivisht. Në parim, mendoj se duhet thënë që kur nuk duhet i trëmbesh një sfide të re. Një përballje. Është edhe një shprehje tjetër që e kam dëgjuar tek përdoret shumë shpesh. Çfarë i bën njerëzit të të ndjekin? Çfarë i ngacmon ata? Besoj se ky është pasioni im. Edhe i yti, mendoja. I suppose that's my passion in a way, trying to find out. I'm sure it's yours too, isn't it?